kur jam largua për me ik në Malzi. Isha në moshë shumë i vogël, mund t'jem kenja aty 12 vjeç, se di, s'mund t'i kenë ba 13, edhe po u tregu prindva si zjo, ula nga dugazini, e unisa për Malzi, po qenë në herë, por një ashtu t'u pyte t'u ashtu, edhe më patën kopë, patën majtë 16 ditë, më rana atje më burkës pushit, Malzi, edhe kjo bese mund t'jetë me historike, emja e femeris. 16 ditë plota në burkës pushit. Eksperienca... Eksperiencë fort ka kem për muaj, sepse edhe isha një moshë shumë i vogël, normalisht, edhe dyta i pa provum në herë, ose edhe me rrugat, ose edhe me burgjet, jo se jo. Edhe kështu ishte diqa trazike, mund të them. Po e femiris po, besoj që kjo mund t'jen ma e trishtueshmja për momentin kur e menan. Në fakt, ushqimi nuk kom se kom në i përzjedh shumë nga ushqimet, ha si tjetë ose si të ndoll, edhe për guzhinën jam shumë, besoj shumë perfekt. Që do të thotë, në një rast, isha vetëm në shtëpi, dhe më thanë, edhe mora me ba zgjedhën ato gjanat për me ngranë, edhe mi po në ato moment e sa e përgadite e vuna në zjarë zjedhën e procedurat, merë një shusë në telefon një dashur, edhe më thotë, a dhe dalim sone, okej, thëmë dhe dalim nejse, mëllë dherën, se s'kishim askon në shpi, se isha vetëm, mëllë dherën e një ikon për me taku dashurën, po u harroa që kisha vunë të nxerën e zjedhën aty për muzie me u punue, i ke rinja 2-3 orë, nuk ke ditash, taman saksisht, kur këthejmë mas 2-3 orës në shpi, kur rrash në bërë zbrita nga makina, po më bjenë këshu e shkrumit, kur më bjenë me mua, mas, zjedha, kur futëm aty ishte nëzë flok të nxere, zjedhe, qa ishe, qa sishe, por jëmë, do me thonë, shumë i specializuam për punën e guzhinës, besoj që mund të mërni me në loju si kini si e për guzhinën. Nuk është se është në një diçka një ushqim, si me ta thonë, si veç këtë edhe s'ka. Konsumoj zilna, salada, turli, adin, nuk është se kom diçka të përcaktuam, si e preferoj edhe nuk mund të rri po atat diçka, po din. Besej vetëm një ushqim që se fut askush, se për tirat i futi kreta në gojë. I cili mund t'jenë si nuk e ashtu. Nuk kam, ushqimet i përfrej kreta, sincerisht, si në që ushin me, ja, nuk jam i veçan për këto, o, pizza, bërek, me zjena, salada, djathra, kreta i kam i konsumoj. Me një personaj një uftun mund t'jenë kenë në rosti me nojzin. Ishte e rosti si boni edhe buj, që kishte përdojrë mbi emrin tim të një story i ti në Instagram, edhe nga cme i paka shumë, si me thanë, edhe unë reagova, dhe me thanë, edhe punë 28 orë shishin gjitha reagimet e konsultimet. Po përplasin, jo, s'kishin përplasin e thjesht këshu virtualisht. Unë i bona, si me thanë, një dis, thojza, që i bona thire si mbi emri jem vlen ma shumë se që menon ti, dhe e postova dhe më thonë Instagramin tem, profilin e Instagramin tim me videon, e kishte more rihjellaj në Instagramin e vetë, në profilin e ti, dhe më thoi, za mund të them edhe këtam, kishte kërku ndjesë kështu të falun, se nuk kom pas në i zhjo kundër të jetë ose diçka, por thjesht nëse i e kështë kuptua, kishte thonë, ma si që e kini pas, e kanë bërë bujshme dhe portale. Ko qenë edhe i rosti me këtë Albano Bogdan, në fakt, ma ta u bo pak i fje ma e gzazeru, me si me thane, zgjati diqka ma shumë, pak ma me, si ta them, ma i revoltu më paka shumë, sepse edhe i vetëm nga cmoj, po edhe ma ta u seru me, u taku me, pim kafe, më ftej për dreke, gjitha gja umëll, sepse prane i gabimin, më kërkoj falje, si që kini pale videon që u bo shumë virale, në për rrite, në për portale, edhe bom, njeri u kur të kërkon falje, së mund të i dhëtu ishtë në i gjanë tjetër.
De bati mai fort që mund kem pas me familjen, mund t'jen kanë rasti ku kom dasht me u largu prej Shqipëriet, për me i jasht. Po thjesht sepse ata, si çdo familjar nuk ka dëshirë me u largu e djali ose u ladi, edhe kështu, jo pse po shkone, jo kështu, unë normalisht dhe me për një jetë më të mire, për një tarme më të mire, me që Shqipënia shifet se bile sidomos në tash 60 e funit, po degradon mërësisht, edhe kështu edhe thoshin se normalisht e dashin me pas prane ofere, kështu, kjo mund të kënë kënë maja shumë. Kafsha me cilën mund të krasoj vete mund t'jen Luani. Luani mund t'jen për arsye sepse pëlqen si shprehje Luan, jo se mund t'jen në i Luan, por të paktën e konsideroj vetën si një Luan. Luan e konsideroj vetën në fushën tem, në punët e mia edhe në rrugën ku ecun. Jo veç muzikës, po çdo drejtë si më përket mua, dhe më thonë, a rrugët, a si do si tjetë, unë jam Luan punët e mija dhe drejtat e mija në rrugën tem. Si në qofë për muzikë, si në qofë për shosni, si në qofë për qa do si tjetë, unë jam Luan i vetë vetës. Të pakten se pse nuk pranej kush tjenë pjesë e problemeve të mija, apo qa do tjetër. Si amërës janë për hijen ata, si nuk kënë, si janë vënun për hijen ata, po. Me majmunin pësej. Se ala i përshtoqin paka shumë me njeri u. Me që jëmë beqarë duhet të anëris, kërëvatin, edhe në rrasin djetërir me që 70% jetoj vetëm, për arsye emigrimit, o punëve, nërëshme si familja nuk në në shpi, ashtu si qunë shumë herë nuk në në shpi, edhe normalisht loj pjota, loj baj vetë më hangër, të zonat elementare. Po, du t'i loj me që hanë ta, unë du t'i loj, sepse dy herë një pjotë pa lame s'mund t'haj. Në lidhje me martesën, du t'them diqka, është pak sa e zjatë. Nuk kom pas në herë lidhje serioze, përveç një rastit, ka në 2-3 vjetë, serioze mund ta themi, pavarësisht takimeve, daljeve me ta, e kështu, kishim tamam lidhje serioze, edhe po nuk ishte kënd person i duhur, edhe kështu thjesht ne jemi ndo. Edhe mrapa fjellë e më kërkon te, se u do me përfojnë e saj, është historie zot, tash për me tregu historinë se si ishte çështja, por me që ajo s'ishte për mua, si ishte personi duhur për mua, plus ishte gjeluze çmendur njëherë, dhe gjdo femës një gjeluze, super gjeluze çmendur, do të thotë si për veti është skandal, në lidhje me hesapet tjera, por edhe thjeshtë më kërkon të, më shkruon të, më kërkon të falje, o e ala shasin. Edhe me këtë rastin, i dedikova la kongën, ta kom lënë sin. Edhe ajo konga ta kom lënë sin, çdo fjalë 100% e ka rillën ta. Në fakt, në cilën moshën nuk është se kam, jam i pa mosh për me kenë edhe sot i martum, por sa s'ka shku vonë edhe sa nuk është heret, mund t'jem edhe i martum. Por nuk e di, koha na qënë për para. Nuk mund them diçka në lidhje për dosmen, besej se as vetë se komendu një herë, atë baj, a mos baj dosëm. Kështu si gjithë gjithë e lëmë kusë. Nëse i kom kushtet e duhura, ose është momenti i duhura, diçka e tjilë, mund të kemë edhe një dosëm. Po që se ka dosëm, do të tjenë super dosëm. Po që se është edhe koha, si tjenë situata, e ma shumë e preferi po dozëm, edhe nëse i kom kushtet maksimale për me bo një dozëm, goti e preferi ma shumë po dozëm, sepse është një robë uja të rabatave, i mu marrë me dozëm e rrdhese, këshu si shkurt e shqip ma mire me reqon në shpi o ku ashtu e ec. Në lidhje me Arjen Çanin, fakt, unë sincerisht, kam shumë respekt për ta, pavarësisht një rastit që
ma boni si më thonë po bes, e rosti ati matë barbunin, po adosh një bo reklame mi për me nemnin ati fakirit, edhe përveç ati rostit unë seriozisht kam pas, edhe kam, edhe gjithsesi unë kam shumë respekt për Arjen Çonin, edhe mduket shumë i drejt për drejt edhe në gazetort ma transparent në intervjista o si dësit tjetë edhe ma dje i kom pas ban dhe kongën, si mi penu mas pak, edhe sincerisht është shumë i drejt për drejt, edhe njerëzit e drejt për drejt, po drejla po këshu, më pëlqenë, edhe brobe i qoftë për çdo gjë. Aty u tregu faktikisht, u tregu shumë i po abes, sepse aje kishte bo me qëllimi me tërhjek audiencë, edhe por nuk ishte dosht, aje mund ma kishte thonë edhe në një kohë, ose në telefon ashtu si që muri, si më ftoj për qëllim tjetër, bani një tjetër, me më pas tregu taman, masi ne kishim raporte shosnure, me më thonë këshu, a do në vish për bal ati barbonit ma qinulli, edhe bom, edhe unë shkoja, se jate, po s'kam friga s'ni, qa existen as hanë buke pinuj, nuk kam se kem frikë, s'kam arsye. Vesi maj mal, i jem, është sepse nuk kam si jetë merë me punë të halet, problemet e dikujt, as jam i kësaj natyret absolutisht, jo se mund të jem një ma perfekt sekret, se s'ka njëri perfekt, por vesi më njërë jem është si nuk jam tip me marë në përgoj halet e problemet ose që do si tjetë si të artisave, si të njëzve thjeshtë. Dita që me zi e pres me ardhë mund t'jen dita kur mund t'largohen prej Shqipëriet, e menoj. Ajo mund t'ndollë së shpeti, s'kom nëjdo të caktume për me talan edhe me dot, por sincerisht është dita më gëzushme për muë vetëm t'ik prej Shqipëniet, sa më shpet e sa më parë. Jo, karriere nuk do të braktis kur, sa t'kem jetë, dhe edhe në fërmarin e funit, karriere në zëta braktis, është vetëm jashtë si moshqen, edhe por ikja prej Shqipëniet është zonja ma e domosdoshme, besej për çdo shqiptar, pavarësisht se është kesmi e thonë këshu, por me sistemin e me qysh 6 vjetë e funit me kryeministër Edi Ramën, është e domosdoshme me ikë sa ma parë, me hupe me tret e mos me nejtë monë Shqipni, sepse është çdo dite ma poshtë, e çdo dite ma kesë, e çdo dite ma zi. Në fakt, këko bo buj bile në fillimet e mija për punë vjetëve, si kam qenë 12 vjeç, edhe ka qenë diçka shumë e bukur. Me pora që mund të them unë, ka qenë mardhonja kur imagina një asë mu shet isha, kur asë robat nuk i hek shafore, se menosha se jem të kërën mënyrë perfekte. Imagina, edhe kjo të beset që ditë kemë me bukura, me mojtë kujtim. Kam qenë dhe me thonë, në eksperiencën e kom marrë në 12 vjetës, 11 vjetës më njëmë kënë diçka e ti dhe shu, paka shu. Po tash se di se zëti, nuk on se nuk e këna pas me minuta caktumë, ose diçka si u takume dhe dhe me thonë, përfundum. I ditë folëm, i ditë u afrum, i ditë u fërkum, i ditë u përdhonum. Ishte e bukur se imagino jetë ashtë kur e bona me roba, se nuk e dija se a duhet një hik robat apo jo. Menoja se kryet edhe me roba mardhanja seksuale edhe kështu si ishte diçka e lezesh me kure menon bile si do më sët. Kur një atje më vune e thëra e kuptua se u po dashka një hik edhe robat dhe po dashke me egzazeru këtë pun. Edhe bona shkollë edhe mora diplomen 12 vjeç. Mardhanja ime me Linda Morinën sinqerisht pa marrë se sa kom bërë publike, këna fol pak në përkësho rjetet sociale, Instagram e këso zonash, por ta mën për një televizor nuk e kom bërë lo publike, ajo sincerisht më ka kërku për lidhje serioze, edhe por nuk më ka duk person i duhur, jo për më mburrun për vete, ose më duk diqa vetja, por edhe jo nga mosha, se edhe moshën e koj thije ma ashtu se vete, është pak ma e male. Nuk ose e kom pyt në herë, se më interesu në herë se është sa vjeqë është, por me që e kom gjune për intervjista ose të Arjen Çani,
si ka lan moshën, nuk më ka bë përshtypje absolutisht edhe mosha, për me pas lidhje serioze me ta, por nuk e kom pas si një person i duhur për mua të jem lidhje serioze me Linda Morinën. Gjithsesi e përshëndesun, se derisa e kom ftuar vetë, kom bë bashkëpunim me ta, shumë femër e mirë, por nuk përputhen shumë gjana me ta, se më duket se ajo komplet një fushë tjetër, edhe unë komplet një fushë tjetër, edhe kështu si nuk ne përputhen karakteret absolutisht. Me Linda Morinën unë kam kontakte, merë shumë herë, edhe kur vjen kështu në Tiranë, si thot, kam shfaqe se që am thot, por nuk kom pas që ta them ma pasër, nuk kom pas nerva mu marrë me takim ose ku di u ma shumë, ka kërku me shkolla atje në Kosovë, bile një rast kon që dojë si isha online në Instagram, edhe më thret me telefonin tjetërën, këshu në Viber, edhe më thot, a do vish, shumë me shaka, i tham, po, jem të unis, direkt i tham, jem të unis, okej, okay, thot, a e marrë të se rezisht, se mos pashkojon, jeses, po ka, në i gjon, po, nuk ke marrë shajt iniciativ me shku këtu në Kosovë për Linda Morinën, edhe sikur, mos me pas asni shpenzim, ose sikur, mi, si ta e lektenofës, që rënë si ka, se këshyri këtë pjesë kur, për thjesht, nuk e shë për sënduhur për me shkuë me takuë ku diu për qa. Në fakt, këto kohët e funit, këtë periullën e funit, nuk kem kënë shumë aktiv në rrjetet sociale, për arsye se më kënë lëvizje shumë me shësnije dhe nuk kam pas shumë nerva, edhe por raportet i kam shumë mira, dhe më thonë shosnin e kam pra sajën i kam pas jen, i du shumë krejt fancat, edhe ata që i kam aty në Instagram, në Facebook nuk ose kam Facebook, kam vetëm një fanpage, është fanpage, ai leg viz po është plepi, edhe fanpage i Facebook, kujdesni, si që kam në Instagram, e kam edhe në Facebook, leg viz po është plepi. Në është kënë një rastaj, fakt që e la ta bonat bujshme, e bona problem dhe ministrin e mërënshme e la tjashme, sepse do piquru, në fakt më thanë që jo, s'ke shonë se ku bashin presion kështu. Këta e më presion e virtuale, këse si hajnë këto, dhe ata e më piquru, këta e më rritë, nuk di që të them këse, se këta e janë njerëz komplet, vetëm me i baron tokës, shkurta Shqip nuk egzistojnë për me mdojnë mu për bala ose për diçka e tjilë. Por, e më bashin presion kështu në mesajë, harlesi, a thashin, jo s'ke shonëse se ma volin faktikisht Instagramin, edhe rihapa një tjetër, mirë po gjatë saj kohët, si rihapa tjetërin, krijova shumë audiencë me këtë rinë, se faktikisht në banë shirë, Beskalloku, Albano, Bugdo, pafun një personajë edhe shumë famshëm, që edhe i falendore gjithsesi, edhe krijova shumë audiencë, e bona shumë bujë edhe të ky, por rosti tjetër ishte sepse unë e riktheva këtë, që ma kthej i shoku jem, një liden për pushaj, duhet të përshëndesë allatë, e riktheva allë këtë, edhe mirë, po kur e riktheva, hy atjen të mesajët, kishim po shumë biseda mes njëri tjerë, të rritata shokë, si kishin marrë Instagramin e sa me shite, çmime pazore, dërgoshin ato linqe që kishin vjell Instagram atyre, plus temin e këshu me rral, edhe zolla rrugën e dur për me lon një mesaj sensibilizim këshu, si kujdes nga hakersat, sepse po ja u vjellën e ju, kjo është linku, këta jenë njerëzit, edhe mi po unë e bona problem për pare, e bona në Instagramin e ri që kishim hap, edhe i thashim si do të dalë të arjanqoni, edhe do të qoj këto linqet e këto hardhasje që këni bënju këtu, edhe fillun ata piquru këtë, edhe më shkëroshin jo s'ke shance, jo bane, jo s'ke me bënë të vrasim e këshu. A kuptën, se ta i bëjmë vrasit me tastirë. Edhe mirë po unë shkova, dhe nuk njeba në shqetësime në problem, asë është mu trubullu e fortujt për ata piqërukt, atje këte rësira ku jënë të mytur, edhe, dhe më thonë, këtë që ma vëllën, dhe më thonë, ja dha që një shokut, se dashte me përdurë kështu për
për biznes diçka e tij se çam tha dhe ja fola më thon drejtën ja la çfola se e kishim shok edhe komoj kët jam kret rahat tash i zbesej që i mund bojnë në i tentativ edhe mund t'i bojnë por nuk kanë shanse ne ma shanse në fakt jam në kuptimin e fjallës shumë bizi bizin jo se po jam me projekt ose me diçka për me thonë këtë kuptim po bizi jam si në kjoft sa dhe pak me në i projekt si në qoft me në i shok me në i pun private si dhe si tjetë edhe nuk është se ledzoj shumë libra se tash këndohet edhe këto rritet sociale goti jenë bo ma tashtu se librat por kam pas ledzoj në një interesante nuk ose mund të apë një libr si e kom përcaktu me thonë me emër se këtë libr ose diqka por nuk ose para merëm shumë edhe filmat nuk është se kom ko, sincerisht, se unë nuk është se rrinë shpi, një më lëvizje 24 me 7, vetëm në ultim, më lëvizje lartë pusht, me shosni, me shoshe, me pun, edhe nuk është se kom ko të mjaftush me a për libra, a për me pa filma. Me të thonë drejtën për në lidhje me sportin, lidhje me sportin nusë jëmë tifoz, asë nuk kështë preferenca jemi absolutisht, asë e kom pas në herë. Nuk i njek botnorin edhe europianin, po europianin ma pak, botnorin e njek, edhe nuk kështë se jëmë absolutisht, jëmë krejt out me sportin. Lidhje me palestrën, faktikisht e kom pas me dëshirë qysh para 5-6 vjeç, edhe me palestrën po e jetës mirë, jëmë rahat, edhe po njëhem kretë mirë për tash një mujë ose asë jemë në palesër. Me muziken, ta tha që dhe mo për para, me muziken nuk është se përnu në i zhjanë, po a zakënd, biles para dy ditë më ka thirë producenti, hajde se kom një projekt super të fuqishëm, ta bojmë, por tash, unë jam shumë i zhgënjym me qeverin, me regullat si ka asiel Edi Roma, edhe nuk jam as pak dakord asë në qëfë me i ba një muzikë. Vetëm për arsye si të largum një orë e ma parë prej Shqipnijet, sepse nuk kja vlen ma, sincerisht. Edhe një kongë kundër qeveris e kom pa bollë një kundër Sajmir Tahirit, edhe ja sa i kom bo kongën, ja pri një zoti më rapsht edhe la dorheqe direkt e si e ci marë ma kom bo një kështu një him tri se him si him e që ju ka për Shqipnin sepse është një osa mirë me ken shqiptar unë i kom thonë osa mirë me ken shqiptar bile se më kishin kritikuat shumë aty në për mesaje, komente, zona pse e shoh Shqipnin aje e vetë shqiptar ja u kom këthy edhe këtu përgjigjen se u kom bëllë një video tjetër asni nga gjitho se allë nga ta si nuk më kon shkru o si e kon men o ku di unë se si mund të më kritikojnë atjen punët e tëne ku mund tjen nuk mund tjen ma patriot as ma shqiptar as ma adhëtar se sa vetë as se dojnë as pak ma shumë Shqipërin se sa vetë që do të thot por ajo gjdo gjon realitet se ne përshohim sot e shehëllë Sjorri, e din edhe Budova, se që fa përnull e qanë të u banë Shqipëri. Edhe kështu si ma dhëtëras, ma patriot për Shqipnin, e për atë dhev, nuk është asni ata që më kritikojnë, si pse kom thonë, osa mirë me kënë Shqiptarë. Sot në 2019, vala, është seriosisht mirë me kënë Shqiptarë, me krye qeverisë Edi Ramën. E me reformat, e me drejtsin si ka silë ti poplit, veç mjerim, vetëm zi, vetëm vrasje, vetëm therje, vetëm drogë, vetëm krim, vetëm taksa, vetëm gjoba, e tanat zezat, no, si po i shuim. Edhe, vërtet, duhet me thonë, o sa e mirë me kenë shqiptar, ashtë, seriosisht, shumë mirë ti shqiptar, sot në Shqipni të pakten. Edhe, je shumë ma mirë me shku me pastru halet në për Evropë, se sa... Me një rogë qjelë bërë, sa dhe të vogële, sa dhe të
tjetë në Shqipni, dhe sa ma një mokte. Shutë si, e të rakunder qeveris, kom bale një tjetër qohu një shqiptar prej gjumit, se Shqipnia po shkon drejt funit. Edhe kjo beseja është e mjaftushme. Por, sincerisht, kom esë frëmzim, sa më vjen rrëllë shim fjallë, jo mu, për mund t'i vinë edhe një, si nuk kon të autor, as të këshkruës, me i thonë rrëllë shim fjallë, me ja thonë dy fjallë kësaj qeverijet e kësaj drejtësijet. Edhe, e kom shumë me thonë për ta, se më mjaftojnë edhe një vjetë me ne me t'u folë për këtë pështërsi si e t'u bo kë krim, por, thash koha se më mjaftën, unë duhet lërgojmë sa ma parë, po t'kisha alle pak ku, do e baja një kongë sa goti, me i bim paka shumë, e la ta si bojnë propaganda dhe gjasme se kësho, ka reforma, ka drejtësi, ka punë, ka si, bojnë disa kotë, po lidhës, ata gjysin përfshim me krimin e edirams, por edhe ata goti kisha bim me këtë kongë si do kisha me ba për këtë pushtet qielbër të edirams. Falënderës juve, ju përshëndes, ju du shumë, juve dhe kretë fansat e mi. Kujdes, thug life!